Një fundjavë me temperatura mbi mesataren për muajin janar, por asgjë më shumë se kaq. Pasi duke nisur nga dita e hënë, Durrësi dhe Shqipëria do të përfshihen përsëri nga një valë re ngricash. Sinoptikanët thonë se është merit e anticiklonit të Azoreve, ky mot relativisht i ngrohtë në fundjavë, por me të mbaruar efekti i tij, vendi ynë do të jetë përsëri në morsën e të ftohtit. Nga e hëna nuk përjashtohet madje as dëbora në zonat kodrinore. Mësohet se krejt mesdheu do të përfshihet nga temperatura, të cilat do të arrijnë kuota në vlera negative, duke sjell kështu ngrica edhe në vendin tonë. Mësohet se vetëm gjatë mesit të javës së ardhshme, temperatura do të arrijnë në vlerat normale për muajin janar.